Ish kryeministri Sali Berisha refuzoi të firmoste vendimin e gjykatës së posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, e cila e njoftoi përmes postës në adresën e shtëpisë. Në selin e Partisë Demokratike pranë kuvendit të Shqipërisë, për masën detyrim paraqitje si personën në hetim për privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani. Sipas GKKO-s, përgjigja nga ana e Sali Berishës është kthyer me nënshkrimin refuzuar. Gjithashtu bëhet me dije se dëftesat e komunikimit u janë dërguar edhe avokatëve mbrojtës, përfaqësues të tij. Nga ky moment njoftimi konsiderohet i marrë dhe dy avokatë që janë të pajisur me prokurë të veçantë nga ana e tij mund të kryejnë të gjitha veprimet duke përfaqësuar Sali Berishën në të gjitha hallkat e gjyqësorit. Nga kjo e martë, gjykata e apelit të posaçëm do ta marrë në shqyrtim çështjen dhe do ta hedhë në short për të caktuar gjyqtarin. Më pas do të vendoset nëse masa shtrënguese detyrim paraqitje dhe pengimi daljes jashtë shtetit për Sali Berishën është konform apo në kundërshtim me ligjin. Ish kryeministri Berisha e ka cilësuar masën ndaj tij antikushtetues dhe antiligjor, pasi sipas tij nuk është marrë autorizimi nga parlamenti. Berisha akuzohet nga SPAK për korrupsion pasiv në bashkëpunim në lidhje me çështjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Dhe dhëndrejtia më Arbër Maltezi është pas hekurave pasi gjykata ka dhënë masën e arrestit në Burg ndaj tij për këtë çështje.